Ka diskutime. Ftohet kapiteni Miraka që të komunikoj me tifozët e tij për të kapërcyer këto momente tensioni, ndërsa tani bëhet gati të rifilloj sfida. Dixon është me topin në duar. Këtë rivënja ansore për Besën. E, fair play për të duar trokidur. Amziu që rikëthen rivënja ansore për kundështarët. Këtëm ishte Gwindo aj që dërgoj topin të vjave kufizuese.